Vlesor, e keni parë të gjithë videon se çfarë ndodhi aty në atë skenë krimi, në atë akt terrorist që na terrorizuan njerëz me maska të armatosur me automatik që drejtonin armën ndaj nesh. Ishte një terror. Dhe nuk po kuptonim çfarë po ndodhte në atë momente. Ishte rrembim, ishte eliminim, apo çfarë ishte? Një terror ndaj presidentit, Zotit Meta, një terror psikologjik ndaj meje, dhe vetëm thonin, do vini me mua, do vini me ne, dhe mos folni fare. Dhe ne i tham, na jepni një urdhër, kush jeni ju, do vini me ne dhe mos folni fare. Në nëzorën me forcë nga makina, ashtu si dhe ju e keni parë gjithë, që është të mërshme të nëzirën një ish president dhe një president i partisë në atë mënyrë. Por, momenti që unë të luan dhe unë nëzorën nga makina, më vuan prangat në duar, dhe Zoti Meta e shëshuan të makina bardhë në brapa. Dhe madje nga pamjet që e keni parë kanë ushtruar dhe forcë dhe njëri nga ata policat e ka goditur. Nuk na kanë lejuar të bëjmë asnjë telefonat, as brenda të komisariatit. Kam kërkuar disa herë të njoftoj dhe familjen, sepse janë moshë madhore, vuajnë nga tensioni, kanë probleme, jemi njerëz mbi gjitha, kemi familje, por ata nuk e kanë gjë njeriu. Nuk pyesnin, prisnin vetëm urdhën nga lartë. E jemi mbajtur kotë në komisariat me pranga në duar rreth 40 minuta. Dhe në ndanë me Zotin Meta në dhomat ndryshme nuk në lanë bashkë. Nuk kishim asë një mundësi komunikimi. Nuk kisha mundësi asë një telefonate. Asë më avokatin, asë më asë një. Vetëm thoshte prisni, prisni, prisni. Dhe më kemi ne mbi 2 ore e gjysë aty, duke pritur kotë, nuk vinte asnjë. As policia, as BKH-ja, asnjë, as prokuror. Sepse prisnin urdhat nga lartë. Nuk kam që të thëmë më tjetër, besoj keni parë gjithë pamjet dhe keni parë çdo gjë. Marsi Koreshi nga Syri Televizion. Zoti Blushi tha pak më parë se do të depozitoni edhe një kallëzim penal. Do bëni një kallëzim penal në SPAK për SPAK-un, kundër SPAK-ut. Sa besim keni te kjo strukturë dhe apo do drejtoheni edhe në instanca ndërkombëtare, duke qenë se cituat pak më herët edhe Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut? E para, po. Po, vazhdoni, ndjes. E dyta, nesër është parashikuar të jetë seansa për Ilir Metën në orën 9:30 në SPAK. A do të bëj partia e Iliris protesta simbolike duke qënë se ka cilësuar si arrestim politik atë që ndodhe një ditë më parë me Ilir Metën? Po. Do të bëjmë kallëzim penal sepse dokumentat ngelen e dashur Marsi. Dhe kallëzimet ngelen sepse unë jam i bindur që një ditë drejtësia do të çlirohet nga patronazhistët e Tiranës. Dhe ne kemi qenë një forcë politike dhe jemi dhe do të jemi një forcë që respekton institucionet dhe shtetin ligjor, sepse për këtë kemi bërë betejë të mëdha, presidenti Meta për këtë ka bërë betejë të mëdha dhe vazhdon të bëjë edhe aty ku sot ndodhet politikisht. Sa i përket pyetjes së dytë, a do të bëj Partia e Lirisë protesta, besoj përgjigjen e keni marrë prej kohësh. Ne jemi në aksion, por ne nuk bëjmë show. Ne do të bëjmë aksione të vërteta politike, jo show. Zoti Blushi, Mola Luko, Ora News.
Kur thoni që do të bëni aksion të vërtet politik dhe jo show, çfarë kuptoni me këtë? Dhe pyetja e dytë, a keni mundur të keni kontakt me kreun e partisë Liri, zotin Ilir Meta, gjatë këtyre 24 orëve, dhe nëse po, cila kanë qenë porositë e tij? Tani, po, kam pas kontakt me zotin Meta, është shumë mirë me shëndet, i fort, ma dje i përshëndet gjithë antarë dhe simpatizantët e Partisë së Lirisë, nuk ka nevoj për të dhënë porosi të veçanta, sepse linja e partisë politike që edhe unë bëj pjesë dhe që ai drejton është e qartë. Pra, nuk ka nevoj për porosi ekstra nga burgu. Linja e Partisë së Lirisë është e qartë. Luftë pa kompromis, përballje dhëmb për dhëmb me narkoshtetin. Kjo është përgjigje ime. Zoti Blushi, policia pretendon që forca operacionale ka qenë me kamera në trup dhe i gjithë momenti arrestimit të zotit Ilir Meta, logikisht i bie që tjetë e xhiruar. Do të kërkoni ju që këto materiale filmike të cilat pretendon policia i ka, do të kërkoni që t'ju vijë në dispozicion për t'ju parë nëse dëshmia e vërteta është në anën tuaj apo është në anën e policisë? Unë dua t'ju rikujtoj që jam në këtë konferencë me dëshmitarin okular të ngjarjes, me zotin Peca. Pra, dhe këto që unë po themi ju i dëgjua dhe nga një nga persona cili u dhunua barbarisht nga ky grup terrorist. Tani ju më kërkoni mua, ti kërkoj unë policisë së shtetit. Ju mendoni që në qoftë se policia e shtetit do t'i kishte, do t'i ishte në rregull siç pretendon, nuk do t'i bënte publike këtë pamje. Unë e sfidoj publikisht policinë, narkopolicinë e Edi Ramës. Publikojni. Duhet i kishin publikuar në fakt. Publikojni. Por pamjet që unë tregova i kanë filmuar vetë ata apo jo? Se agjente BKH-s ka qenë ata që filmon se. Askush nuk po priste me celular në dorë kur do ndalon të makinë e Ilir Metës në autostradë. Apo jo? Ato pamje i ka filmu vetë Spaku. Vetë policia i ka filmuar ato pamje. Sepse kanë menduar që nuk do të kishte këtë reagim kaq të madh publik. Sepse unë sot kam takuar edhe socialist të ndershëm sigurisht, që janë irrituar me atë që kanë parë. Sepse ajo nuk ka asnjë lidhje me shtetin ligjor. Ato pamje, ai rëmbim terrorist nuk ka asnjë lidhje me shtetin ligjor. E sfidoj policinë, bëjeni publike, jeni vonë, po nuk kanë çfarë të bëjnë publike, këto do bëjnë publike. Këto, automjetet civile. Ti publikojnë emrat ata, mos na lodhin dhe ne shumë. Ti publikojnë, patjetër. Kush janë këta hora që godasin pas kokë presidentin Meta? Kush është ai Trimi? Ti ta dinë gjithë kush është ky djalë. Ose kush janë këta banditë? Përse nuk i publikon emrat? Çfarë nevojë kishin këta hora të vendosin maska? Sepse sikundër e thash, të dhëna tona janë që janë persona cilët pasi kanë bërë punë të Edi Ramës në qarkun e Durrësit, janë futur në policinë e shtetit dhe tani ju kërkohet të bëjnë këto akte terroriste. Publikojni emrat, fotot, targat e makinave, gjithë çka keni. Por nuk besoj se do të shihni diçka tjetër nga ato pamje që unë sapo dhash, sepse ato pamje ka shpëndar vetë Spaku në kohë reale në media. Ku shihet qartësisht dhuna barbare, shënjerëzore ndaj zotit Meta dhe zotit Peca, ndaj një ish presidenti Republike, i cili në rast se do ndaloj si pas gjithë atyre që unë sapo citova, apo jo, do të kishim një tjetër situatë. Por e kundërta ka ndodhur, sepse gjithçka ka qenë e planifikuar me regji, sikundër dhe vetë dyshimet e Altin Dumanit, apo jo, janë të pambështetura, mbi asnjë provë. Gjithçka është qepur në një mënyrë politike, pra kemi akuza politike, me të vetmin qëllim
për të realizuar atë synim që ka Edi Rama, azjesimin e pluralizmit politik në vend, nëpërmjet azjesimit opozitës reale dhe krijimit të fake opozitës. Ju e keni parë që vetëm në 4-5 muajt e fundit kanë shpërthyer 4-5 parti politike që natën firmosin kontrata me grupet kriminale, kontrata notariale, kryetar partije, dhe ditën bëjnë sikur i qajnë ardhin popullit. Kundër tani, në qoftë se tani ju e pat pamjet, presidenti tani nga brenda makinës, besoi dëshmitari okular dhe një nga personat që është dhunuar e dëgjuat. Nga jashtë makinës nuk kam nevojë besoj dyshime apo jo. Pamja është e qartë. Presidenti është goditur në kokë. Ka pasur pra përpjekje për eliminim fizik të tij. Dhe imagjinoni sikur dje në atë automjet të ishin edhe oficerë të gardës së Republikës që e kanë për detyrë ligjore të mbrojnë një ish funksionar të lartë publik. Pra, befas një makinë ndalohet nga disa hora me makina civile, pa i mjet identifikimi, pa një vendim gjykate në dorë, dhe të hapin forcerisht dyert e makinës duke të tërhequr zvarr. Unë jam i bindur që punojësi i gardës së Republikës do reagonte si pas ligjit. Apo jo? Pra, qatësish ka pasur një skenar për gjakderdhje dhe më rënd akoma për eliminimin fizik të Zotit Meta, skenar i cili dështoj. Po, pse ju, po, kush e gjeroj ato pami? I gjerova unë, i gjeruat ju? Sepse qytetarët që guxuan të gjironin, ju është dhetur pistoleta në fytyrë. Dhe pamit i kanë bërë publike edhe dje. Të vetmit që kanë xhiruar përgjithsisht kanë qenë, sepse kështu ata mund të kënaqnin egon e Edi Ramës, që priste në zyrë, si duket. Ata çfarë po ndodhte në autostradë bashkë me Altin Dumanin, besoj se ata i njohin. Po prisin, po shikonin live, ndoshta ka qenë duke xhiruar live ata çfarë po ndodhte. Dhe nuk u çudi. Sepse janë përpjekur që të tregojnë apo jo, para shqiptarëve që ja çfarë i bëm në Ilir Metës, ku ndërkohë kanë marrë urrëtitjen e socialistëve për këto skena tmerri dhe terrori që i kanë parë gjithë shqiptarët. Askush nuk rinte marrë një çatije për të filmuar autostradën. Po ndalon tani apo po ndalon pas 5 minuta, zoti Meta? Pamjet i ka filmuar vetë. Qofse kanë pamje të tjera, bëjmë. Piftojmë ti nxjerrim. Ne po identifikojmë. Unë i dhash disa informacione, e kemi marrë të punë me qetësi, askush nuk do ngelet pa u identifikuar, pa u publikuar dhe sigurisht pa marrë ndëshkimin që meriton çdo hor, çdo bandit dhe çdo terrorist i regjimit kriminal të Edi Ramës. Nda besoj të gjithë shqiptarët e kanë kuptuar që kur kjo barbari ndodh ndaj presidentit Meta, i cili ka mbajtur tre funksionet më të larta shetërore në Republikën e Shqipërisë. Ish kryeministër, ish kryetar kurvendi, ish president. Ku ndaj tij inskenohet një proces i mirëfillt politik. Pasi më herët është ndaluar edhe lideri i partisë, lideri historik i Partisë Demokratike, zoti profesor doktor Sali Berisha, pa akuzë, pa provë. Ma dje zotin Berisha e mbajnë në izolim me firmën Edi Ramës. Beso ju e dini. A ishtë një izolim, pse Edi Rama me firmën e vetë ka tjetërsuar terenin e klubit sportiv Partizani. Zotit Meta nuk kanë pasur çfarë të bëjnë edhe kanë një skenuar këto akuza qesharake që e theksoj dhe besoj gjithë dhe seronin ditën dhe vijim, asë një fije floku nuk e ndotin në raport me ligjin dhe me interesin publik, të cilat e i kam brojtër në mënyrën më shëmbullore dhe më të pa kompromis. E vetëmja akuzë që narkoshteti
i ka bër Ilir Metës është pse ka mbrojtur çështjen e sovranitetit të Republikës së Shqipërisë, pse ka mbrojtur interesi kombëtar, pse ka mbrojtur dhe ka bër betejë shumë të forta edhe si president për mbrojtjen e kufive të Kosovës, duke denoncuar projektin okurzi të Edi Ramës dhe armiqve të kombit shqiptar për ndryshimin e kufive të Kosovës, pse ka mbrojtur çështjen e detit, ku është implikuar dhe Lul Basha, sepse te çështja e detit, Rama dhe Basha janë një. E din shumë mirë atë. Të dy e din shumë mirë.